الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فنندرويم الله نمدرشم ندرغم صلوات والسلام ومت داشر تون محمد عليه السلام تندروه الغزر الموتر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوسم الله نمدرشم تش edhe në këtë takim tonin që jemi duke u shoqëru me kaptinën Sad, Allahu i madhreshëm të na jep bereqet që këto mësime dhe porositë të cilat po i lexojmë dhe po i dëgjojmë dhe po i mësojmë prej Kur'anit famlar të na bëjnë dobi në këtë dhe në botën tjetër. Sikur që lusim Allahun e madhreshëm që ky Kur'an në këtë botë për ne të jetë pranverë dhe freski për zemrat tona, tjetë dritë dhe nur për gjoksin ton, tjetë shkëlqim dhe largimit të gjitha brengave dhe derteve dhe gajleve tona. Njëherit, ky Kur'an të jetë edhe ndërmjetësusi jonë nesën takimin me Allahun dhe tjetë argument për ne dhe asnjëherët të mos jetë argument kundër nesh. Po humbur kohë, po vazhdojmë me ajetin e radhës të kaptinës Sad, ku Allahu i madhërishëm në ajetin 27 thot: wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma baynahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailu lil ladhina kafaru minan nar. Këtë takim sonte do ta titullojm Sulejmani alayhis salam, nga se mas këtyre tri ajeteve, mas ajetit 27, 8 dhe 9, Allahu të barë këva tala në fletë për një ndërëfime dhe për një ngjarje e cila ka të bëj me Sulejmanin. Sulejmani ishte djali i Davudit. Javën që kaloj, kemi fol, ajetet e kaluara kanë fol për një story dhe një ngjarje që i ka ndodhë Davudit alayhis salam. Para prakisht në ajetin 27, Allahu i madhërisëm thëtë: nuk i kemi kriju qetë dhe tokën dhe që këfar kane në mes tyre, këtë nuk i kemi kriju shtatë palë qejë e shtatë palë tokë, e qëfar ka për i krijesa dhe në mes qejëve dhe tokës që njerëzit me lujtë, me e kuptu jetën lojë, me e kuptu jetën krejtë, këtësi, këtë. Allahu i madhreshëm tash thëtë: dhe li ke dhënu ledhine këfëru. Tash Allahu në shpërfash mentalitetin e muhusve, thot ata muhusit, ata pabesimtart, ata cilët e kanë muhu Allahun, ata mendojnë se Allahu e ka kriju këtë botë dhe ka kriju qej e tokë dhe çfarë ka mes tyre, këtë ligj dhe këtë sistem të përsosur i cili mbretëron në kosmos. Ata mendojnë se Allahu i ka kriju pandën i qëllim, i ka kriju Allahu rastësisht, i ka kriju Allahu këtë, njeriu ka të drejtë me jetën e tij të bëj çfarë ai të doj e kështu me radhë. Allahu, dhe më thonë, e qërton këtë mentalitet, dhalika dhannu alladhina kafaru. Ky pretendimi i tyre i gabuar është pretendimi i atyre mohusve, atyre kufarve, të cilët nuk po dojnë me e kuptu se Allahu nuk e ka kriju në këtë rast po përmendin qejtë dhe tokë dhe çfarë ka mes tyre, po i tërë kosmosi dhe gjithësia, madje edhe njeriu, Allahu nuk e ka kriju këtë në jetën e kësaj bote, po ai ka mision. Është interesant, doktor Nabulsi kur flet për këtë ajet e përmend, thot: kam qenë duke e lexuar një libër, nuk ja përmend titullin, po thot në parathanin e atij libri, thot: kam pa një pyetje të madhe që e ka bëj autori. Një autor, anonim, fare nuk është më rëndësi, hiç kush është ai, po shiqoni çfarë pyetje. Thot ai në parathënien e librit e bën një pyetje: për çka un jam në këtë botë? Domthonë me ironi, me cinizëm. Për çka un jam në këtë botë? Për çka kam ardhur në këtë botë? Domthonë pyetje ironike, pyetje me tallje, me cinizëm. Për çka ke ardhur në këtë botë? Është thjesht, është shumë e qartë. Nuk i kam kriju njerëzit dhe gjinët për asgjë tjetër, vetëm se ata të më adhurojnë mua. Nuk ju kemi kriju në këtë jetë të botës juve këtë dhe që ju të talëni, të dëfreni, pa kufi. Ju kemi kriju në jetën e kësaj bote që juve të ju vëm në sprovë se kush për juve do tjetë më vepër mirë. Që për shka kjo në këtë botë?
Që përshka kjo anë këtë botë? Në nërë shumë e thjeshtë, është e bukur dhe e qartë. Pastaj vëllazër, Allahu te baraka ve teala thot: "Fawailu lil ladhina kafaru min an-nar." Mirë për ata mohusit, çka ata ka me i gjetë në zjarrin e xhehenemit. Allahu na mbroft të gjithë neve dhe prindrit ton prej zjarrit të xhehenemit. Më pas, Allahu i madhëshëm në ajetin 28 thot: "Am naj'alu lil ladhina amanu wa 'amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu lmuttaqina kal fujjar?" Allahu akbar. Tash Allahu dhul jalal vazhdon me jep fakte dhe argumente dëshmi përballë çati mentalitetit gabum. Në ajetin 27, shiqoni, domthonë shumë herë e kemi përsërit, ajetet duhet të lexohen dhe duhet të rilexohen. Ajetet duhet të lidhen njëri me tjetrin për me kuptuar edhe me na dalë mesazhi dhe mësimi i qartë që Allahu po don prej neve. Edhe njëherë po i kthejmë ajetin 27. Nuk i kemi kriju 7 palë qej edhe tokë dhe çfarë ka mes tyre, kot. Është mendim i gabuar dhe pretendim i pa bazë i atyre që kanë mohu Allahun se këto janë kriju kot. Mirë për ata mohusit, çfarë ata ka me i prit në zjarë. Tash Allahu jep edhe një argument tjetër për këta që gabimisht po mendojnë. Edhe kanë ndërtu bindjet gabume. Allahu thot: "Ore, a mos ju po mendoni se ne, Allahu, ne i bëjmë të barabart, janë të barabart, i konsiderojmë të njëjtë ata që kanë besim dhe bëjnë vepra të mira dhe ata që bëjnë trazira e shkatrim e kriminalitet në tokë? Nuk janë të barabart. Nuk mundën këta me qenë të njëjtë. A i cili ka iman dhe bën vepra të mira, ky nuk është i njëjtë me atë tjetërin i cili bën shkatrim e trazirën në tokë, fesat. Apo, shqyqo që ka dhëtë Allah, em në gjëllën mutë të kine kel fujjar. Apo, më zvalë po me ndën ju, se janë të barabart dhe të një, ata cilët janë të dëvëtshëm, ka shi zotit mëdrishëm, edhe ata të cilët janë të mbrapsht, ata cilët nuk e vrasin kokën asë njëherë për obligimit e zotit të tyre, këta nuk janë të një, këta nuk janë të barabart. Pra naj, a ka sens dhe a ka logik ky mentalitet? A mundet dikush kështu me e bo këtë barazim mes këtyre kategorive të njerëzve? Asnjëherë. Prandaj Allahu te baraka ve teala prap po aludon dhe po i kthehet këtij mendimi të gabuar: dhalika dhannu alladhina kafaru. Kjo pretendimi dhe mendimi i gabuar i atyre që mohuan dhe ata që menduan se Allahu i ka kriju 7 palë qej e tokë, çfarë ka mes tyre? Kot, jore. Nuk mundesh ti me anë jetën e kësaj bote edhe ti me tu jetën ti çysh dush. S'mundesh. Por kam po flasim na këto. Po flasim për atë i cili e njeh Zotin e madhëshëm si krijuesin e gjithësisë dhe Zotin e tij. S'mundesh ti kot me thonë ti undu me i përcaktuar rregullat që shon du. Jo Zotri. Se atëherë nëse ti kështu mendon, atëherë ti duhesh me ditë se Zotit po thot nuk mundemi ne me i konsideru të njëjtë dhe të barabart ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, sikur ata të tjerët që bëjnë shkatrim e përhapin trazira e fesad në tokë, sikur që nuk janë të njëjtë dhe të barabart ata që janë të devotshëm e ata që janë të mbrapsht, fujjar, të mbrapsht. Kush më i mbrapsht i njëri? Më i mbrapsht i njëri është ai i cili nuk e njeh Zotin e tij, ai i cili nuk e respekton Zotin e ti, a i cili gudzon me ju rebelu Zotin e ti. Kusho më i mbari, a i cili ju ka përullë dhe ju ka nështru Zotin e ti. Kolaj është kjo punë, shumë e thjeshtë. Edhe besom një pasha Allah në madhë. Shumica e njerëzve që të fjallë në fund që i thash, kusho më i mbrapshti dhe kusho më i mbari i din. Ama, shumë për i këtëre njerëzve, nuk dojnë me jetu konform këti realiteti që e din, nga se ata janë në presionin e tekeve të tyre. E nefsi. E pshi tyre. Ata e din që kështë të zbonë. Ama e pshi, nefsi, qefet, teket, kojtje e tyre, ata i nëzit, i shtin me kundështu ato që ka edhe ata e din se nuk është kështu. Pastaj thëtë Allahu i madhreshëm, kitabun enzelnahu i lejke mubarakun, abre djem, Allahu na falët njeve, ja Rabbi.
por mas me thonë kuku për ne, ane, se mas është kjo e rondë dhe e vrasht, po flasë për ju qëtu që jemi bashkë, unë e bashkë me ju, ahbre, Allahu për thotë, kitabun enzelnahu, i lejke mubarakun. O Muhammed, ty ta kemi zbrit një liber mubarak, një liber dëbekum, nuk për edhim në bëllë, nuk jena të edhit në bëllë. Allah, po i thëtë Rasulit tonë, alejhi salatu vesselam, kitabun enzelnahu i lejke mubarakun, ty ta kemi zbrit një liber dëbekum, shumë i bekum, shumë i bereqetshëm. Subhanallah. Qysh po lejojmë ne gjdo dit e re që Allah po në ndëron, po në japë rastin edhe një dit e re me jetu në jetin e kësaj bote, ne po lejojmë gjdo dit e re që Allah në ka japë rastin me jetu edhe një dit, ne po lejojmë me në ik dita e mos me ledzu fjallin, mos me ledzu këtë liber të bekum. Po ti kur e lexon librin, këtë libër të bekuar, Allahu po e cilson. Këtë kualifikim e ka japë Allahu. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Ta kemi zbrit një libër të bekuar ti o Muhammed. Nëse ti çdo ditë ndon nga jeta dhe koha jote për këtë libër të bekuar, patjetër ky libër ka me të dhuru ty bekimet e tij. Patjetër. Patjetër. Lijet dëbëru ajatihi. Allahu thot tash, thot këtë liber që ty ta kemi zbrit ty o Muhammed dëbëkum, në mes tjera shtë ta kemi zbrit me qëllim që dhe ti të ndalësh të meditosh thell rëth ajeteve, thirjeve, mësimeve, porosive, mesajëve të këti libri. Walijet e dhakara ulul elbab, si dhe njërësit tjetër pëse ta keni zbrit këtë liber, është se njërëzit e menqur, njërëzit e menqur, këshilohen në vazhdimisht nga këtë liber dhe me këtë liber. Ata që jënë të pomeqëm, ata s'dim. A i pomeqëmi s'ka hisi këtë. Kë Kur'an famlart. O për njërëzit e menqur. Për ata sharlatanat, për ata matrapazët, për ata këgboshët, për ata kokë fort, për ata kokë të piturit, këj nuk është. Nuk është. Ata se gjojnë vetën, nuk e gjojnë vetën këto. Se ata, pse, se ata bëjnë pjesë në taborin, Zotin Arujt, nuk po gjykoj se jonë një besimtar. S'po flasë në tash, po flasë globalisht. Mirë po, ata që nuk gjenë hisë në këtë Kur'an, bëjnë pjesë në grupin e mentalitetit atër njërzve që Allah u thanë ajeti 27, dhe li ke vanë në ledhin e kafaru. Mendimi dhe pretendimi se Allahu në këtë botë na ka kriju kot. Kjo është mentalitet i atyre që kanë muha Allahun. A përzën ti me mukon kësi njeri? Në përzën ti. Se ti nuk ke arë kot në këtë botë. Ti nuk ke arë mu defryje dhe me lujt në këtë botë. Nuk ke arë me pahajgarë në këtë botë. Ti e njëri. Ti e khalifatullahi fil ardë. I e me këmë si Zotit në tokë. Ti ki detyra. Pri te e pritet shumë. Ti ki me realizu misione dhe misione. Prandaj këto janë pak fjalë në lidhje edhe pse ky ajet meriton tër këtë ligjërat mja kushtu dhe është madje e pa mjaftushme, po ne për shkak të programit ton detyrohemi me vazhdu me ajetin e 30. E tash nga ajeti 30 deri në ajetin 40 afërsisht Allahu te baraka ve teala na flet për Sulejmanin alayhiselam, edhe që ne e kemi qujtë sonte këtë takim tonin Sulejmani alayhiselam. Sigurisht se ju jam shumë i sigurt se keni dëgju dhe keni lexu shumë për jetën e këtij pejgamberi të madh të Allahut te baraka ve teala, po sonte ne do të ndalemi në disa sekuenca, në disa fragmente që flasin për jetën e tij dhe konkretisht për një ngjarje që Allahu na flet këtu në këto ajete. E kemi përmendur edhe javën që kaloi edhe shumë herë të tjera, pejgamberi alayhiselam thot bota i ka pas katër mbret. Mbret këtë botës. Jo mbret një pjesët botës, po kanë qenë mbretrit e mbarë botës. Dy prej këtë në të katërtve janë konë musliman, besimtar, dy tjerë kanë qenë jo besimtar. Për këtë në dy besimtarve, Sulejmani a.s., djali i Davudit, edhe Dhulqarnejni, të cilën Allahu në fletë për rafibin e ti, gjërësisht në surën Kef.
Sulejmani a.s. e tash për i këthemi ajetit, thëtë Allahu i madrishëm, wa wahabna li Davuda Sulejmana, ni'mal abdu innehu awwab, thëtë Allahu dhul gjelal, ne ja falëm, ja dhuruam Davutit Sulejmanin, ni'mal abdu, një rob i mërkullushëm i Allahot. Ku, qëfar kualifikimi o Allah, kë kështë gëzimi maj madhi i imi dhe i gjithë njënit për juve, kështë me qenë madje kulmi i gjithë suksesi dhe i gëzimi dhe i lumëturie kështë me qenë, po ta dinim ne që ne jemi rob të mërkullushëm të Allahot. Po ta dinim ne që ne jemi rob të mërkullushëm të Allahot, o krymo për të skiqka. Vesh kemi prit dhe sa të vjen dakike me dek, e me shku më knas një gjennetet Allahot. O kry. Allahu dhul gjelal, po e kualifikon dhe po e cilësën Sulejmanin, thët, ni'me l'abd, sa robi mrekullushëm ka qenë. Para kësaj, është shumë më rëndësi mundal të kjo shprehje e Kur'anit, wa wahabna. Hibe, në gjuhën arabe, ka kuptimin dhurat. Mirë po, dhurat, është tash një kuptim ma specifik, që dikush ty të bën dhurat, pa kërku ti dhuratën për tina. Dhe përdojnë, ma është një kuptim ma specifik. Subhanallah, prej dhuratave ma të mëdhaja, që Allahu mundet me e begatu robin e ti, është Allahu me jep një prindi edhe me i fal një prindi e vlad të hajrit. Kjo për dhuratave më të mira. Që ajeti për të rëgën, wa wahabna li Davude Sulejmana, ja falem, ja dhurum Davudit, djalin e ti Sulejmanin, ni'me l'abdu, sa robi mërkullushëm ka qenë, robi mërkullushëm për Allahot, se robrin ne ja falim vetëm kuj, vetëm Allahot, ne jemi robë të Allahot, vetëm, dhe nuk guxojmë në jetën e kësaj bote, të jemi ndryshe, nga se ne kemi kuptu se Allahot nuk në ka kriju në këtë botë këtë, me bajgare, pra dhe ne nuk lejojmë kësi këtë sira, ne nuk lejojmë më konë robë të kuj tjetër, vetëm të kriju si të tokës e të qejve. Lazët në rumë, ta shtu një pjesë për juve këtu që jeni prezent, jeni edhe prindë. Një pjesë jeni të pamartum, ndashta një pjesë edhe nuk jeni prind dhe prit një më bo prind shpejt, inshallah. Allahu të gjithë juve edhe neve na furnizoft me evlat të hajerit. E fjedimisht, është këgja sprovë e rondë, Allahu me e sprovu një njeri mos me i falë evlat. Është sprovë e rondë. Ne edhim edhe Ibrahimi a.s., të cilën Allahu e ka sprovu me gru në parë, nuk i ka falë e vladë. E më pas, kërë ka kuptu gruja Ibrahimit që burëve po ka dëshirë me pas trashëgimtar, nga se dashuria për trashëgimtar është dashuria natyrshme. Natyrshmëri është, me lypë me trashëgu. Prandaj, alhamdulillah, vesh një degresion të shkurt, shpejt, vesh pak po dalë për temës. Këtëre ditë debati i cili është duke u zhvillu në Tiranë, në Tiranën tonë, Shqiprinë, të këvëzrit tonë, në lidhje me një propozim që ka dalë prej Ministrisë Arsimit që në emër të kulturës dhe në emër të largimit të fobisë për balë një komuniteti, fjala është për komunitetin LGBT, LGBT, ata kanë propozu edhe kanë dasht me fëmit në përshkolla fillore edhe të mesme me i bo një farforme mënyrët natyrshme me pranu në rrethin edhe në ambientet e Shqipërisë këtë komunitet. Dhe ka pas reagime të fuqishme dhe serioze, ma gje edhe prej njerëzve me emrat mëj, për shembul ish ministri drejtësis, ka bo reagim, thot une nuk kisha me pranu asë një herë fëmit e mi, me i quni një shkollë të tilë, e ku ta di, une, vesh në azamam të gudoj me folë, krejt e tjerë, krejt gudoj me folë, në i haqë, nuk gudoj me folë, se me njëre pedinti, adin, qoj njëre një 4-5 vjetë, poshte nalte, shkrujne, t'linqojne, për
përsekutojnë, bume, bame, mas 4-5 vjetve, alaj, kështu, ashtu, ha, krejt, mirë regull, le të folin, ama le të folin ata që janë të arsyshëm, në arsë po folin, në regull. Elhamdulillah, jam i gëzuar prej reagimeve dhe prej analizave, se ne përkundër sfidave të kohës, përkundër sprovave, po flasë, alajëm të ngjarja në Shqipëri, hala, dhe më thonë, ne po rezistojmë me erujt traditen, me erujt shejtrin e familjes, po të regojmë se ne përkundër krejt kësaj hapjet madhe këti emancipimi, teknologjis, afërsis me botën, dalja poshtë natë me zhetit, hala, dhe më thonë, ne jemi të përcaktum me erujt atë mentalitetin e një shoqërie konservative. Madje, madje, SBA-ja është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë model dhe yrnek për shumë gjëra, po në këtë aspekt, ata janë një shoqëri konservative, që familja dhe vlera e familjes ka peshtë mave, e po ne nëse i kemi sytë dhe kemi andrën tonë që ata të jenë yrnek për ne, si popull, atër pse ne duhet në njërë selektive, diçka që ka na konda me marë për tyne, duhet me vazhdu me rujt familjen dhe vlerat e familjes. Prandaj, po këthejmë të ashtë ajeti, është sprovë e rondë për një njëri Allahu, nëse të caktonë mos mi fale vladë. Njerëzit edhe shpenzojnë, hargjojnë me mija, me dhjetra, besomni, po adashtë me hupkohen, unë një njerëz që dhe të kanë shpenzu afer 100 njera. Që kanë provu, më u bo prindë, disa kanë provu mu bo print për herë të parë, disa kanë provu, e një njëri ka provu mu bo print për herë të dytë. Allah ja ka falë vesë një vlad, i ka shpenzu mbi 100.000 euro, është dalë edhe jashtë të shtetit me shku me grunëve të mushëru, po Allah nuk ka dashë me i gzumë. E të shpovim të një moment tjetër, ty që Allah të ka falë e vlad, a din ti me e peshu, a ja din vlerën kësa i dhurata që Allah të kete vla ty? Nuk mundet dikush i cili nuk e njih Allahun të mon në të njëtë nko me ditë dhe me peshu vlerën e kësa i dhurate. Po e njofte Allahun si duhet, atëre ti dinë dhe me peshu dhuratën. Për shembul, më leni të aman një shembul nga jetë e për të shme, shembul me i lartë i takon Allahut. Po sa për me i kuptu? Nëse ty ta ka bo një dhurat dikush i cili është përsen i veçanë, autoritete, ku ta di une, ti ke me rujt atë dhurat dhe ajo dhurat ka me qenë diçka shumë me vlerë, ajo mund të mos ketë vlerë në kuptimin e jetës materiale, po ajo për ty ka vlerë të madhe dhe sa herë mundet me ra muhabetit ti ki mundi i nderum dhe i krenum qyre kush ma ka bo këtë dhurat. E ke pa kur delë në një libër i mirë edhe kur autori ati librit ka emën edhe ka famë, pak njerë se kanë fatin me shku aty edhe me marë librin dhurat edhe a i mja jep një në shkema, po? Nuk mundën krej. A i të ne qëtë librin treg me shqit. Po që ata dhe 15-20-100 ata jonë shumë të afort edhe ata të një thotë a ki ledzu filen librin? O, shumë i mirë. A paske bleja? Po, edhe une e kom vesh, une e kom me në shkrim të filanit ti paske shku paske blej në librari. Mirë, e dhurat Allah të sa ka pesh vëzër? Dhurata Allahot, sa ka pesh dhurata Allahot, jash zakonisht shumë. Pra ndaj, Allahot e barë këtala këtuna i ka potencu këto gjera, dhe pas kësaj dhurate të rëndësishme dhe me plët vlerë, tham, begatia me madhe është Allahu me tjap e vlatë khajrit. Sikur Allahu e ka vlerësu Sulejmanin kër i ka thonë Davudit, ni'mel abd, sa rob i mrekullushëm i Allahut është Sulejmani. Innehu awab. Sulejmani ka qenë sikur baba i vetë, se dhe Davudi i tillë është pendu vazhdimisht edhe shumë shpejt, pendimi i tij ka qenë i fuqishëm çdo herë tek Allahu te baraka wa taala. Etash ajeti 31 na flet për ngjarjen që është edhe storia e këtij muhabeti. Idh urida alaihi bil ashi safinat al jiyad. Fat Allahu dhul jalal ne dit mbas dite. Ati Sulejmani mbret, ama çfarë mbreti? Mbret i botës. Në pallatin mbetror këshiltarët e ti i thënë ta kena përgatit një parad të kuajve.
Imam Kurtubi, rahimahullah, kur e lexon aty ai sjell shumë transmetime sa kuaj ka pas me mia, kuaj ka pas kuaj specifik. Po, nuk po dojmë hija tona, më rëndësi është thelbi temës, ato detajet nuk janë shumë të rëndësishme. Sulejmani alayhis salam ka qenë i mahnitur mbas kuajve. Na nuk kemi ku me ditë ndonjë kulturë shumë të madhe si popull me kuajt. Në të kaluarën një pjesë e popullit ton ka pas një kulturë me kuaj. Po tash në përgjithësi se sot në botën tonë moderne me i kultivu kuajt edhe me i rit kuajt me si shoqëri, tash kultivimi i kuajve është diçka që e ka kostën e shtrejtë. Nëse flasim për raca të kuajve, kuajt e racave dveçanta din me kushtu edhe me miliona një kali. Sulejmani alayhis salam si mbret i dunjas ka qenë i pasionuar, ka pas pasion kuajt. Një ditë mbas dite, idh uridha alayhi bil ash, një ditë pas dite, e kanë bërë një parat të kuajve edhe ky u mahnit. Qaqë shumë është mahnit, i ka hup namaz e qindis. Çka thot Allahu? فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت الحجاب. Kur e ka pa që ka fillu dili me përëndu, thot, un aq shumë kam qenë i dehur, i dashurum, ndaj asaj parades së kuajve, sidomos ajo dehja e ti, dehja, në kuptimin gjusor, ajo knatsia, atë kulminacionin e knatësisë e kam ri kur kam fillu në fund me bo kuajt paraden me një kom, dhe von, jon ato stilet e kuajve që tash edhe une e kam të vështirë me përshkru për ajuve se nuk kam edhe shumë informata për atë zanate, për atë manifet. Thot, faqale inni ahbëbtu hubbel khejri an dhikri rabbi, kuku për mu, atë shumë u deha, u mahnita nga dashuria e madhe ndaj kuajve sa që harova me kujtu Zotin tim kohën e këndis. Hatta tawarat al-hijab, ajo parade madhe duke performu kuajt ka zgjat deri në perëndim dillit. Rduha aleje, menjere ka reagu, ka thonë largomini menjere. Fatafika mashan bis-suq wal-a'naq, përkthysi i Kur'anit, Allahu më shëroft, Hasan Efendi Nahi, një hoqë, jashtë zakonshëm dhe shumë imam, unë asë nuk mund krahasohem me të, jam shumë i vogël, mirë po, këtë ajet nuk e ka përkthy sakt, përkthimi i ajetit, kuptimi i këti ajetit, ka bazë dhe gjendet në të përlibrat e tefsireve, po shumica, si kur thonë ulemaja, se tash kohën tonë modern e kolaj është, ti masi e mërë një vlerësime dhe një analizë, se i ka bëtë dikush për studiusve, edhe i ka konsultu dhe i ka shëtërkejt, për këthimi, unë përja u lexoj, është i pa pranushëm, thot, kur një pas dite ju paraqiten kuajt këm shpejt, regullo kjo, duke bo parade, duke performu, ajeti 32, a i tha, Sulejmani, unë shfaqa dashuri të madhe për kuajt, sa që lutje ndaj Zotit tim e harova deri sa djeli humbi mbas malit, përëndoj, në regullo. Ajeti 33, tha, mi këtheni ata kuajt, lërgomini. E pastaj nisi ti pres me shpat këmbët dhe qafat e tyre, kjo nuk qëndra. Ka transmitime, mirë po sikur studiusit që i kanë përmledhë të gjitha komentimet e komentusve të Kuranit, thonë, në ka mundësi një pejgamberi Allahot në shej hakmarje me e bo, në thojza, këtë krim, me i prej dhe me i mbytë këtë kuajt, nuk ka mundësi. Nuk mundet një pejgamberi Allahot me bo një veprim të tilë, me këto kafsh. Mirë po, kuptimi i sakt, si kur thot edhe doktor Nabulsi, Allah o më shirot, në basi që janë mledhë të gjitha mendimet, është edhe ata cilët meren me kuaj, edhe kultivojnë kuaj, kuajt kur performojnë, kur dalin edhe i bojnë ato performancat edhe levizit e tyre, ata edhe derdhin mund. Mund edhe të djersitem, në fund, zotnit e kuajve, shkojnë dhe u afërkojnë balin, në shaj respekti dhe nderi. Dhe kjo është kuptimi. Kështu ka vepru Sulejmani edhe, ama jo i ka prej dhe ka prej komt edhe qafën i ka mbyt, se nuk ka mundësi një pejgamberi Allahot me vepru me kaq mizori.
E kuptuat ku dallimi? Shkop dalën e tashmi thon Hasan Efendia, po Hasan Efendia këtë e ka gjetë në për shumë libra, Allahu mëshiroft, mirë po nuk është kuptimi i dur i ajetit kur analizohen të gjitha komentimet, transmetimet dhe në fund nuk ka mundësini pejgamberi Allahut ashtu me vepru, prandaj kuptimi i ajetit del ky se ai ka thon largomeni se un e harova namazin. Mirë. Baba i vet ka haru me qenë në shërbim njerëzve duke qenë në mihrab të i bëj ibadet na file. Prandaj Allahu ja ka qu dy meleq në formë të njerëzit që ata kanë pas atë kontestin, ai që ka pas 99 dele, ja ka lyp këti që ka pas vetëm një dele, për me i tregu atina se është koha me qenë në shërbim të njerëzimit edhe me gjyku me drejtësi. Ky muhabit mas ibadetit e ky muhabit duke qenë shërbim njerëzve si mbret o habit nga ibadeti dhe prandaj Allahu te baraka wa taala ka dasht me këndel për një moment Sulejmanin i cili ky për një moment nga pasioni, pasione ka pas dashurin për kuajt po Allahu ka dasht me indoh kjo por ai edhe për një moment me e kuptu që duhet me pas baraspesh e kuj liber ajo që ka është haku i Zotit edhe ajo që ka është haku i njerëzve. E këtu tash doktor Nabulsi Allahu është përblet e ka përmend një regull tjash zakonshëm kësha pas dëshirë me kuptu ju mas parti mirë dhe mas me haru. Thot doktor Nabulsi Allahu rujt kur mesarobit dhe Allahut ndodh një shkëputje. Kur mes robit edhe Allah ndodh një shkëputje. Atëherë, robi urgjentisht duhet më këthy në vetë vetën e ti edhe me kërku shkakun se bepin pse ka ndodh kjo shkëputje. Që për thëmë ndryshe? Nëse ndodh, Allahu mja vendos një perde robit. Do përthonë, kushtimisht përthonë, kjo perdja simbolizan refuzimin. Nëse ndodh, Allahu robit mja vendos një perde. Atëherë robi do të urgjentisht më kthy te vetvetja edhe me hulumtu rastin, sinqerisht, seriozisht, pse kjo perde është mes meje dhe Zotit tim. Edhe duhet me gjetë shkakun edhe me e largu atë punë, për mos me pas mes robit edhe Zotit perde. Në këtë rastin tonë, Sulejmani Alejhiselam e ka kuptu se kuajt edhe parada e kuajve, për një moment, sikur ata e kanë pengu prej Zotit, apo, e kanë haru, o mashtru, ka haru që është koha namazit. Edhe i kure ka kuptu që këta mund pëngun, gjdo dit a i mazdrekës ka dalë dhe ka po paradën, gjdo dit. Kure ka ndodh, atë dit me i hup namazit i këndis, ka thonë, mo kur nuk ka ndodh, mo kur nuk ka, nuk ja ka leju vetë vetës me shku dhe mu defry, edhe me mo knaq me pasionin e ti me kuaj. Kështu du të ndodh me ne. A ta marrë të thëmë një shembol tjetër? Nëse dikuj për neve i ndodhë se na pas kanë na 35 minuta nëse zgapaj kanë shku e povim ka përfundimi i kemi edhe 2-3 ajete. Nëse ndodhë dikuj me ik namazi sabahet si rezultat që aj ka ra me fjetë mas gjusës natës. Tash ike nëse të ka ik me falë namazin e sabahut palin djeli e figurativisht po e thëmë të kara perdja mes teje dhe Zotit e ki një penges atërë ti dush me e kuptu shumë seriosisht me urgjens që ti nuk guxon me ndajt më mazjusis natës se kjo perde vazhdo më konë mes teje me Zotit edhe ti dush më marrë me vetën edhe me thonë unë do të mëra me fit 11 ora për më që me e falë në mozin se tash e kemi pa, tash ne një histinin e verës gjdo dit, dhe më thonë edhe 2-3 dit, lindja djelit vjen para orës 6 pak minuta mbi 6 është. Dejtë honën, bo, për fundi 6. Gjdo dit, e, të më thonë, nuk do është me leju ti diqka që ty të shkëput nga Zotit. Nuk do është me leju. Menirë du të me marë masa. Sikur Sulejmani Alejhiselam, ka dhe, ma, unë nuk kam nevojë mazdrekës me dalë me pa paradën e kuajve. U krypuna. U krypuna. Se, ja, din vetit halin. Se ti nuk do më shkëput nga Allahu ju të baraka vëtala. Pastaj, Allahu dhul gjelal
Thot, walakat fetenna Suleimana wa alqa wa alqajna ala kursijihi gjeseden thumë e në. Thot, ne e vumë në sprovë Suleimanin dhe vendosëm në fronin e ti një trup, por a ju drejtua Zotit. Edhe kjo ajeti nuk është i përkthym, kuptimi ajetit është i paqartë, kjo fun. Në fakt, shpejt, ne e vumë në sprovë Suleimanin. Thot, imam Kurtobiu, rahimahullah, 20 vitet e para të pushtetit të ti si mbret i botës nuk ka pas asnjë shkelje. Mbas 20 viteve si mbret i botës i ka ndodhë kjo. Allah, që farë lideri. Asni skandal se ka bo, asni zullum se ka bo. Mas 20 vjetve i ka ndonë kjo shkelje, që në fakt të kohë, shkelje që kjo e ka bo në raport me Allah, jo me popullin. Pastaj, mas kësaj sprove, i ka ndonë edhe 20 vite tjera ka vazhdu mbretëria ti, po asni vretje. Këto, në lidhë me këta jetë, përmendën shumë transmitimet pa vërteta që janë arë prej Beni Israelve. I ka humë një unaz, kinë së Suleimanit, e ka gjithë shejtani, e kam shefi, i ka arë dhe i shejtani, në formë një femës, këto janë kretë tregimet të pa vërteta. Të cilat nuk të përkojnë me personalitetin një pejgamberi, si kurse ne i dim të parët e pejgamberve të Allahu të Baraka wa Taala. Froni që përmendet kursia është diturija e tij. Të gjithë komentatorët thonë se ky është mendimi më i vërtetë i komentuesve, ndërsa ajo çfarë ajeti thotë dhe ai ju drejtua Zotit të tij është fakti që e përmendëm kur e ka kuptuar se Kuajt dhe parada dhe performanca ato e kanë larguar prej namazit i këndis indirekt nga Allah, atëra aja ka kuptu se kjo mund pëngon për e Zotit tim, ka thonë prej sa dhe mund nuk dal, mu marrë me kuaj. Me njere, thumë me enabe, u këthyt, u pëndu të Allah, kala rabbi këfirli, u hebli, mulke, lajem, bëgi, lehadim, min ba'di. Tha o Zotit, e kuptoj, tha o Zotit, më falem. Kultura me madhe e jona, dhe disimi me madhe e jona, është ne sa ma shumë me mësu vetë vetën tonë, me thonë, Allahumma këfirli, o Zotit, më falem. Nëse dëni ju bashkë me mu më shpetu, na mundemi me shpetu hidrimit edhe dënimit Allahut vetëm nëse emsojmë vetë vetën, pa nda me thonë, o Zotë më falë. O Zotë më falë. O Zotë më falë. Kër jemi të kjo, s'kam qara për e thonë edhe një mi vep një porosi, e kam përmend shumë herë, po përfitojmë për i rastit, më kujtohet hoxha jonë, profesorim Sheikh Shenkiti Medinis Muhammed Mukhtar Shenkiti, një pej ulemave të mëdhenj, thot pejgamberi na ka mësuar që mes dy sejdeve, kur shkon sejdë Allahu Akbar Subhana Rabbiyal A'la, çosh Allahu Akbar, më thon pejgamberi na ka mësuar më thon Rabbi kfirli, o Zot më fal, o Zot më fal. Sheikh Shenkiti thot, shtaj edhe një fjalë. Rabbi kfirli wa li walidayya, o Zot më fal mua dhe prindërit e mi. Ndoshta pak kemi idol hakut prindërit. Ndoshta, se ti po e lut Allahu Xhelal në një ibadet që është shumë i veçantë Allahu namazi. Pastaj po e lut Allahu Dhul Gjelal gjatë namazit në një moment që është shumë i dashur të Allahu. E që është? Sejdja. Prandaj, fute këto bënë sejnë. Mësara, Rabbi këfirli, o Zotë më falë mu, o li valide, dhe prindit e mi, këto bënë të ponë dashme. E hojës tash, a mu edhe pak me zgatë? Jo, s'ki që ka me zgatë, se prindit e tu e jo shumë të veçantë për ty. Në momentin e se do në me zgatë edhe pak ma shumë, atëre e humben veqorin prindit e tu. Këtu ka vend vesh për nona dhe për babën tënë, për papa tjetër. Hiq, mas parti për shpirtin tënë, mbas të e për nona dhe për babën. Apo, a bën presje për t'i këtë? Ja, qëtu s'bën edhe për këtë? Qëtu? Që tërku m'bën? Ama qëtu s'bën? Se qëtu ka vend edhe veçantive që babën dhe nëjë. Qëtu në qëtë moment për flasim? Në lutje tjera, sigurisht se ka vend edhe apsir edhe për të tjerët. Wa habli mulken la yanbaghi li ahadin min ba'di. Që çfarë lutje ka bota ceremoni? O Zot, më dhuro pushtet që askuj mas meje s'kim ja jep. Allah. Apo ma kjeni pejgamberi Allahot me një pësi dua? Nëse ne i kemi parasysh specifikat, veqorit, atributet e pejgamberve të Zotit. Apo ma kjeni pejgamberi Allahot me lyp diçka? O Zot, me dhuro pushtet që pas meje nuk kemi dhuru askuj pushtet të njajshem. A i ka jep Allah o Dhul Gjelal dikuj pushtet të njajshem si kur Suleimanit? Hiq! A edini kërë e kanë zonë pejgamberi a.s. shejtanin edhe e ka lidhë për një drunë Medine, edini?
edhe në fund e kalqua. Dini pse e kalqua? Se thot, Allahu mu nuk më ka e pushtet mbi këta sikur Sulejmanit, se okon vetëm veqëri e Sulejmanit, se këtë pejgamberi Allahut ka lypë diçka specifike që asë një pejgamber tjetër se ka pas. Pejgamberi unë ka disa specifikat, se nesëm në ditën e gjykimit kur bën bashkë partë dhe të mamë, edhe zgjat ajo ditë e madhe dhe nuk fillon procesi llogaris, është vetëm Muhammedi ynë alayhiselam, i cili guxon me shku edhe me i thon Allahut të madhëshëm, ja Rabbi, apo e fillon ditën e gjykimit llogarin. Veç ky është, veç ky car është, s'ka car tjetër hiç. Nuk ka zotni tjetër, nuk ka mbret tjetër, nuk ka devotshëm tjetër, nuk ka dashur tjetër te Allahu vetëm Mustafaja. Mustafa i zgjedhuri, i Allahu të baraka wa ta'ala, sallallahu aleyhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ala Muhammed. Pse ka lyp Sulejmani a.s. a ka lyp pushtet për me bo saltanate? Jo, e ka lyp ketë këtë pushtet për me vun më pas ketë pushtetin e ti në shërbim të fesë Allahot. Edhe në shërbim të njerëzve, që sa bukër është. Pse ka lyp pushtetin? Për me ju përkushtu Allahot, edhe drejtësia dhe mbretëria e ti me i prej krejt njerëzit e botës. Inneke entel wahab, në fund e ka përmëndu, thot, se o Zotim, ti e dhërusi ma i madhe, ti që është dhëmë me dhërus, dhëmë askush me dhëru. Fasakër në lehur riha, eta sheqani disa pej specifikave, se në ka i koha shumë. Thot Allah, Dhul Gjelal, Sulejmanit ja kemi në nështru erën, edhe ka ka dasht me shku era, Sulejmanit ka navigu. Shko qështu, shko qështu, erën, era e ka dëgju. Qysh ka dasht me fry, ka dale, shpejt, ftoft, ngrat, me qun njuk, me qun verin, me qun lindje. Krejt era ka qenë ushtari Sulejmanit, edhe Sulejmanit ka navigu ka dasht ajnë. O shëjatina, edhe të gjithë shëjtanët, ja kemi në nështru atina, ja kemi lonë në shërbim. Kulle benna, shëjtana që kanë punu për të kanë ndërtu. Kërë kanë ndërtu, Mesjidul Aqsa në Kuds, kush e ka ndërtu? Gjint. Apo, edhe Sulejmani e ka pas një krut, edhe ullë në krut, edhe ata po e ndërtojnë. Qaqë shumë e kanë respektu, edhe ju kanë nështru dhe ju kanë tut, s'ka guzot asë njën e pëjtune me këti kryt me po, a është asështë, se ata e kanë ditë që më brapa. Qatë e ka zonë deka, na ka zonë Kurani, edhe ata se kanë ditë që ka dekë, që kjo është argument shumë i fortë që gjithë zdinë gjithë. Se njerëzit që tuten për gjinve, mendojnë që gjin din që s'ka. E të njën do njerëz shejtana që bashkëpunojnë për gjinve, e i bashkëpunojnë njerëzit, ku, kesh të filoni me shkuni a e mali, kejt për dike. Bile me diti me konjo marë, edhe për kajt jo me dike. E dike edhe me shfarkiri jo marë. O i shkret, ata gjin të matë mënej. A din kur e kanë marë vesh që o dikë Sulejmani? Kur Allah e ka që një krym, e o shku e ka hongër, shtagën, krutën e Sulejmanit, e në fund ora i dekum, qatë herë e kanë marrë vesh, që kërë ka dekë. A fshë sa dopti unë gjindë? Ti, me një kullu valla, me një felek, me një nas, me duanët e spive, i bënë qërpaz. Hiq! Wa gawas, Allahu ja ka jep në shërbim dhe ja ka nështru edhe gjindë që zhytën në deti. Këti ka posë këta në shërbim. Kanë shkuj, kanë marë gurë të shmushëm në detë, në thëllësit e detit, edhe kanë pru Sulejmanit që s'ka posë yri njëllit në të kojë qëkor. Se këta gjenë jonë konë në shërbim të Sulejmanit. O akharine mu kagradine fil aswad, e ka posë një grup tjetër gjenëve që jonë konë të lidhëm, dhe dini ju i fritin. Hedha ata una, femnun au amsik bi gajri hisab. Allah ju ka thonë, na këto, këto mundësi ty ti kemi e posë Sulejman, ti i lirë, bo që ka dush me to. E këtë ka edhe në pyetje shumë rëndësi, se tash jam presion të kohës, shpejt ju kom vanu, e s'po mundem mund dalë mirë në jetë. A ka mundësi një pejgamberi Allahot me abuzu me këtë leje që Allahot, që hadha ata una, Allahot për e thëtë Sulejmanit, ne këtu, kjo dhërata jonë, ti bënë që ka të dush, që ka të dush bënë? A bënë që ka të donë një pejgamberi Allahot? Asë një herë kërë. Se pejgamberët e Allahut nuk dalin prej kornizave që Allahu e ka përcaktuar për. Adin, sikur evladi i mirë, kur i thot baba, qëre, birë jam, unë po shkoj për rrugë, po të lot ty, ka biznes, ti i mirë, çka dush bën? Po kjo i halalit, kjo i dil, kjo nuk shkon tash, çka dush bën me shku mi marr 10,000 euro me shku në kasino? Ja, ja. Kur i ka thonë këtë tip bën çka dush djalin jam, ti i lirë, ti i lirë si me vepru me bë kontrata, unë dy javë nuk do të jem këtu.
Ky ja ka jap kompetencat, po ky e din se ai nuk del jashtë kornizave, që është interesi familjes, interesi firmës, autoriteti babës, e kështu. Apo? Edhe Allahu kri ka thonë Sulejmanit alejhissalam, na ty këto gjitha ti japim, ti je i lirë, bighairi hisab, nuk ka llogari për ty. Po Sulejmani asnjëherë s'ka abuzu, Sulejmani nuk e ka tepru, Sulejmani nuk e ka kashpërdor pushtetin e tij, wa inna lahu indana la zulfa. Shoqëni se e përfundon Allah, erdhi në fund. Thotë dhe ai do të jetë shumë pranë neve. A ka pasuri më të madhe se me qenë pranë Allahut, me qenë afër Allahut. Wa husna ma'ab, dhe ai do të ketë strahim të mirë në xhennet. Allahu na mëncoft në xhennetet e tij të shoqërohemi me Sulejmanin e babën e tij Davudin, edhe me komandantin e krejt këtyne Muhammedin ton sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bëf nasib xhennetin neve, prindërve ton, fëmijëve ton, bashkëshorteve tona, të afërmëve ton dhe mbar muslimanëve deri në takimin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.